Analisti Fatos Lubonja, duke komentuar ngjarjet e fundit në veri të Kosovës, tha se i ka pasur një strategji ndërtuar nga ana Serbisë, minimalisht me qëllim shkëputjen e një pjese të Kosovës, pjesën e veriut të saj ku banojnë serbët, duke shoqëruar me një propagandë me bisht të zgjatur deri në Perëndim, sipas të cilës serbët e veriut po jetojnë një situatë ferri në regjimin e Albin Kurtit. Qëllimi kryesor sipas tij është frymëzimi i Perëndimit si vendimarrës për fatet e kësaj zone, duke sensibilizuar atë për këtë situatë dhe duke mos e përshkallëzuar deri në një konflikt ku Serbia të jetë detyruar të ndërhyjë. Perëndimi duhet të marrë parasysh se çfarë po ndodh me veriun e Kosovës. Ai aksion ishte i koordinuar, por kjo po bëhet me arsyetimin për të mbrojtur Serbinë nga akuzat e Perëndimit, deklaroi Lubonja, duke shtuar se pavarësisht situatës, Kosova ende mbahet në sanksione, kurse Serbia vetëm po qortohet dhe kjo sipas Lubonjës ndodh për shkak të narrativës që ka bërë Serbia në Perëndim. Perëndimi është një rrugë dyshe, tani duhet të zgjedhë, sigurisht do të ketë një kompromis, deklaroi Lubonja.